Horoscopi mujor, dhjetor 2021. Për të njoftuar të parët për horoskopin ditor apo mujor nga astrologu italian Paolo Fox, juftojmë të abonojnë në kanalin tonë të YouTube-it në Publialp duke bërë subscribe. Bilanci i viti 2021 nuk ka qenë fort pozitiv në pjesën e parë të ti, por tani nisin përmirësimet. Gjatë muaj dhjetor, disa planet kanë ndikim pozitiv në shenjën tuaj. Dielli dhe Mërkuri prej datës 12, ndërsa Jupiteri gjatë gjithë muajit. Keni përjetuar ndryshime drastike mbasi keni ndryshuar vendin e punës dhe nuk ju ka ecur më së miri sa prisnit, ose mbasi lodhja nuk ju është përblyer sa duhej. Por duhet të ecni përpara duke shtuar dozën e përqendrimit dhe kritikës ndaj vetes. Prej datës 12 mund të paraqisni ndonjë projekt të ri e fryt dhënës. Planetet kanë ndikim shumë të mirë në sferën profesionale, ndaj ka ardhur koha që të kërkoni më tepër. Megjithatë, mund të hasni ende disa vështirësi rreth datës 17 dhjetor. Është periudhë favorshme për ata që kërkojnë ndryshimin, por duhet i keni idetë e qarta. Edhe pse planetet janë në pozicion më të favorshëm se në muajin nëntor, dashuria mbetet disi në ndrysni. Nëse keni përjetuar ndonjë ndarje dramatike, nuk ju interesojnë më lidhjet afatgjate, por do të nisni ndonjë flirt aty këtu. Nëse keni dalë nga ndonjë marrëdhënie ku njëri nga partneret ka tradhtuar, do të ndiheni mjaft konfuz dhe do të jeni në kërkim të një personi të besueshëm. Gjysma e dytë e dhjetorit kërkon kujdes të veçantë, pasi mbledhjet familjare, si në rastet e festave të fund vitit, mund të sjellin disa situata të papritura e të papërballueshme. Të lindurit në shenjën e dashit, sidomos meshkujt e shenjës të cilët janë të martuar prej një kohe të gjatë, rrezikojnë të kryejnë tradhti bashkëshortore, edhe nëse martesa e tyre shkon mirë. Kujdes, dy kungujt në një sjetull nuk mund të mbahen. Të vetme ditë në të cilat do të ndiheni të tensionuar janë më datë 21 dhe 31 dhjetor. Festat këtë vit do t'i kaloni me njerëz të dashur dhe në qetësi. Nëse keni mundësi, udhëtoni apo bëni ndonjë aktivitet të këndshëm, në mënyrë që të shmangni stresin e tepërt. Mërkuri ju ndihmon të rimëkëmbeni në aspektin fizik e mendor që prej datës 12 dhjetor. Viti 2022 pritet të nisë plot energji.